tonë se sot ishte data 14 mars. Elbasani festoj balakumët e verës me shi. Në lush një ranë rufe. E vra njëri unë që flinë të pranë sobës. Për qytetis do t'ja di nga shiu. Je plajme për ditën e parë të papës sëri. Në Shkodër, u i doli në rrugë dhe e ndau veriun nga shteti, duke bërë qyteti një ishull me njerë që rojnë në frikën e ti. Lajmet e policisë nuk njoftojnë nëse sot e vrojnë vetën njëri. Recitimi poetik nga autori Kolec